Rruga eurointegruese e vendit mbetet sfit, por gjithashtu edhe përpjekje vazhdueshme me faktorit relevant në vend për ta vazhduar qëllimin dhe misionin të cilin e kemi. Misioni Bashkimit Evropian dhe misioni e misionit ton pikërisht është ndjekja e rrugtimit dhe procesit të streamingut të Bashkimit Evropian. Sot jemi zhvendosur jashtë studios, prapa kam edhe objektin e Parlamentit të Republikës së Maqedonisë së Veriut, ku edhe do të fokusohemi në punën e Komisionit për çështje evropiane dhe do të diskutojmë me kryetarin e Komisionit për çështje evropiane, gjithsesi zotin Arper Ademi, për të folur rreth bllokimit të procesit integrues, sfidave, përpjekjeve të vazhdueshme dhe çka presim në këtë rrugtim. Ta ndjekim. Zoti Arber Ademi, ju faleminderit që na u bashkangjitët sot në këtë intervistë. Mirëserat në hapësirat e Kuvendit të Republikës Maqedonisë. Mirë se ju gjetëm. Fillimisht do doja të filloj me analizën e fundit e cila u publikua gjatë këtyre ditëve. Do të them flasim për analizën e Institutit për Demokraci, e cila flet për euroskepticizmin e qytetarëve që në 9 vitet e fundit shënon rritjen më të madhe apo jo. Është, do me thënë, një shqetësim në rritje dhe si planifikoni të trajtoni dhe ka vërceni këtë sfid për siguruar mbështetjen e qytetarve për rrugën eurointegruese të vendit? Pra, dje edhe personalisht isha në promovimin e gjetjeve apo rezultateve nga kjo analizë e Institutit për Demokraci, e cila është tetë e rëndësishme për vendin e për shoqërinë tonë. Pra të dhënat nuk janë edhe tejet inkurajuese, për fat të keq kemi mbështetjen më të ulët të qytetarëve tani në këtë analizë fundit për rrugtimin evropian të vendit. Pra jemi në nivellet e 60% të mbështetjes së qytetarëve për realizimin e përcaktimit tonë strategjik për ta bërë vendin antar të Bashkimit Evropian, që krahasuar me një vit më herët është për 4% më poshtë. Pra 64 ka qenë vitin e kaluar, ndërsa këtë vit pra është në nivellet e 60%. Ashtu si që thatë edhe euroskepticizmi apo euroskeptikët janë në nivellin e 12%. Ndoshta nuk është 1% për dikë e lartë, po për mua edhe për shumë politikanë të tjerë të cilët ka një orientim të qartë pro përëndimur, është 1% e lartë duke patur parasysh se vendin nuk ka alternativë tjetër. Pra atë shka e thësh edhe gjatë promovimit të analizës, po e përsëris edhe këtu, se mendoj se fajtor kryesor janë vetë partitë politike, janë vetë politikanët, janë ata për arsyet të diskursit të cilët e kanë krijuar në vend në shoqërinë tonë dhe cila në shoqërën gjithandej. Partitë politike në betejën e tyre për të marrë edhe një votë më tepër, pra kanë bërë të mundur që të dëmtohet mbështetja e qytetarëve për antarësimin e vendit në Bashkimin Evropian. Dhe si rrjedhoi nuk është as pak e çuditshme, sepse është në rritje edhe populizmi, pse është në rritje edhe nacionalizmi. Unë kuptoj që partitë politike do duhet të punojnë që të kenë një rejting më të lartë, po se si duke vënë në pikë pyetje përcaktimet strategjike të vendit tonë. Dy i kishe, njëra në natë. A do në kultura politike në vend? Është diçka më tepër, është më keq se sa mungesa e kulturës politike. Këtu është keqpërdorimi tezave, keqpërdorimi temave, edhe vërja në pikpyetje të gjithë shkaje vetëm për të rritur rejtingun e partisë që përfaqëson politikanë. Prandaj është tetë rrezikshme, pra është edhe rrezikshme, tetë rrezikshme
kjo që po ndodhe në vendin tonë. Ju e dini se lajmet e rrejme janë gjithandej dhe prodhues më të mëdhaj të lajmeve të rrejme janë partitë politike, veçanërisht ata të cilet nuk kanë orientim të qartë pro perëndimor. Pra duke luajtur me sentimentin nacional, me emocionet nacionale, kombëtare, të bashkësisë etnike që e përfaqësojnë këtu në radhë të parë kam fjalën për bashkësinë etnike maqedonase. Ata dalin kundër çfarëdo lloj vendimi që është i rëndësishëm për të ardhmen evropiane. Madje edhe ky vrasës i fundit i 14-vjeçares Vanja pikrisht vjen nga një proveniencë e tillë. Vra, duke përfaqësuar një proveniencë nacionaliste e cila gjithmonë ka qenë dhe vazhdon të jetë kundër vendimeve më të rëndësishme që i kemi ndërmarrë ne si vend. Dhe me ju thënë të drejtën si një politikan i ri, jam i dëshpëruar kur shoh edhe parti politike serioze, pavarësisht se ku ndodhen ata, qofshin edhe në opozitë, po është e patolerueshme që të kemi një diskurs të tillë, të instaloj një diskurs të tillë e aq më tepër të përhapin lajme të rrejme. Dezinformatat janë shkatrues të proceseve të rëndësishme të një shteti. Pasi që përmendet edhe ndërlidhet këtë situacia, jeni përkras i gazetarisë profesionale që luftojmë së bashku ndoshta edhe institucionet, sa mundohen që ato të jenë transparente dhe të përkrajnë organizatat gazetareske për të luftu pikërisht dezinformatat? Pro, pa dole mediat një farforme, janë edhe pushteti i katërt, përska i pushtetit legislativ, ekzekutiv dhe gjyqësor dhe sigurisht se ka një rol të rëndësishëm në shoqëri dhe gazetarë dhe mediat në përgjithësi kanë dhe duhet të kenë një përgjithshmëri të lartë shoqërore se si po i trajtojnë temat, apo i trajtojnë në mënyrë profesionale, apo jo. Mirë po fatkeqësisht ne në punën tonë përditshme nuk përballemi çdo herë me gazetarinë profesionale. Përkundrazi, ka gazetarë të caktuar të cilët udhëhiqen nga interesat e tyre, qofshin individuale, qofshin edhe kolektive të shtëpisë mediatike që përfaqësojnë dhe se vijnë në shërbim të çështjeve të cilat nuk janë në interes të përgjithshëm shoqëror. A mendoni që ka ndikuar pikërisht kjo pikë edhe dezinformatat që të kemi edhe rritje të euroskepticizmit tek qytetarët? Sigurisht se po. Sigurisht se po. Mendoj se gjitha këto dezinformata veçanërisht për tema të rëndësishme me të cilët përballet shteti koordinohen nga një qendër e cila nuk ja do të mirën në Republikës Maqedonisë së Veriut, e cila nuk e do Maqedoninë e Veriut si një vend prosperus me perspektivë të qartë për qytetarët e vet. Derisa mandatin e kaluar isha ministër i arsimit dhe shkencës, pikërisht ne ndërmorëm hapa konkret në drejtim të edukimit medial të fëmijëve tonë, shkolla fillore dhe të mesme, e veçanërisht pas asaj një fushate të egër me plot dezinformata gjatë vitit të 2018, kur përballeshim me referendumin që kishte të bënte me marrëveshjen e Prespës. Pra, në atë kohë, mendoj se ishte një sulm i madh, një luftë e madhe speciale kundrejt përcaktimit të qartë shtetërore të institucioneve të vendit për të hapur perspektivë për qytetarët tanë. Dhe si rrjedhoi referendumi nuk e pati atje horën që duhet ta kishte edhe për skajmatjeve të opinionit që antarësimi në NATO është prioritet me mbështetjet madhe qytetarëve. Antarësimin në Bashkimin Evropian me mbështetje të madhe të qytetarëve, rezultatet e referendumit nuk e reflektonin gjithat mbështetje e cila në vazhdimësi në matjet e opinionit dilte në favor këtyre përcaktimeve.
Prandaj, që në atë kohë, apo propozimi frances, derisa ishte në vitin e kaluar, vetë mënyra e parashtrimit të pyetjeve nga ana e gazetarëve më ka bërë kurios të shoh se cila do të jetë kronika dhe në çfarë drejtimi do të nxjerrët kronika e atyre pyetjeve të cilat janë bërë në parlament gjatë presë konferencave tona. Dhe fatkeqësisht ka patur mjaft të raste që nga gazetarë të tillë është kanalizuar e gjithë çështja në një turbo folk në nacionalizëm të pabas, bombarduar nga lajme të rejme edhe duke zhvilluar një debat emocional që kur kujtë nuk i shërben të as kur kujtë nuk i shërben edhe sot. Në që se ju kujtohet të thonin se gjua Macedona se humbi identitetin e saj për kundrazi edhe para përqafimit të propozimit frances, edhe para votimit të konkluzave në kuvend me çka i dham drejt jeshile qeverisë që ta përqafoj propozimin frances, ku njëri prej propozuesve jam edhe unë personalisht, kemi thënë se nuk është e vërteta ashtu, se gjua Macedona se do të njihet në bashkimin e Evropian, pa kur far fusnote, sqarimi shtes, apo asteriksi. Edhe debati zhvillohej për gjuhën Macedonase, e mos të flasim edhe për çështje me karakter historik që fare nuk kanë qenë pjesë e trajtimit të propozimit frances. Po ja që këto lajme të rreme bën që edhe partitë politike të cilët janë prodhues, po e përsëris edhe njëherë, prodhues të lajmeve të rreme, bën që populli ngritet në protestat, të protestohej dhe patëm fat që nuk përfundoi në mënyrë fatale apo tragjike ndonjëra prej atyre protestave që u organizuan ditë me radhë. Të kthehemi prapë te analiza, pasi që do të flasim më tutje edhe për ndryshimet kushtetuese edhe për këtë pikë kyçe. Të dhënë atë përsërim tek analiza e fundit, kur flasim çdo herë Institutit për Demokraci, ishin të shpruese. Por ajo që më dha shpresë dhe pash një segment që ishte i rëndësishëm, një element, ishte pjesa ku 90% e të rinjëve thonë që nëse anëtarsohemi në Bashkimin Evropian, ne nuk do dalim jashtë vendit për kërkuar një perspektivë apo një mirëqenie më të mirë për jetën e tyre. Me sa më kujtohet, pyetja ishte kështu se anëtarsimi i vendit në Bashkimin Evropian atë do të ndikojë në lëshimin e vendit nga të rinjtë, dhe përgjigje ishte ashtu si 70-90% duhet deklaruar një jo. Pro, ne mjafton vetëm shikojmë praktikat e vendeve tjera të cilat shumë dekada më parë kanë qenë në stadin tonë, Portugalia, Spanja, e kështu me radhë, të cilat kanë patur një ikje të trurit për para se të bëheshin vendantari bashkimit Evropian. Dhe portugezët pas parafrimit standardeve me vendet e bashkimit evropian janë kthyer në vendin e tyre, në shtetin e tyre. Edhe ky fenomen i përcjell edhe vende të tjera të cilët pak më vonë janë bashkangjitur bashkimit evropian dhe shteteve anëtare të tjera të bashkimit evropian, ku ka patur ndoshta një fluks të ikjes të rinjve e qytetarve në përgjithësi, po pas parafrimit të standardeve, sigurisht se ai trend është së paku është ndalur, por madje ka patur edhe kthim të atyre të cilët kanë lëshuar vendin e tyre. Ne kemi përsëritur çdo herë sepse si Bashkim Demokratik për Integrim po angazhohemi. Shpesher edhe nga gazetare dhe në debatet ndryshme kemi patur pyetjen, tëri kur ju Bashkimit Demokratik për Integrim dhe Shqiptarë në përgjësi do t'jeni gardian të këti shteti? Ju po e dëni këtë shtet ma shumë se të tjerët. Çështja nuk është kësisoj, tamam, këtu ne dallojmë nga parti tjera politike për arsye se ne për neve, nuk janë të rëndësishme zgjedhjet e ardhshme se kush do t'i fitoj. Dërsa, ta themi në mënyrë shumë të hapër, e kemi Ali Ahmetin në krye Bashkimit Demokratik për Integrim, unë e shumë të tjerë, bashkëpartijak të tjerë, jemi rahat
sa i përket çështje se kush i fiton zgjedhjet e ardhshme, çfarë do qofshin ato. Po çështja është se çfarë do bëjmë për gjeneratat e ardhshme. Zotën edhe këtu dallohen burshtetasit nga lidera apo politikan ordiner, zakonshëm. Dersa i politikani zakonshëm mendon për karrierën e vet, për partijisë vet, se a do të fitoj apo s'do të fitoj zgjedhjet e ardhshme, burshtetasi mendon për gjeneratat e ardhshme. Edhe duke u nisur nga kjo, duke menduar për gjeneratat e ardhshme, edhe duke u nisur nga ajo se ne shtet tjetër rezerv s'kemi. Personalisht, unë me gjithë familjen time jetoj në këtë vend. Fëmijët e mi shkojnë në shkolla të këtij vendit. Perspektivën mendojmë të ndërtojmë në këtë vend. E në që se nisemi nga këto premisa, sigurisht se do të angazhojmë që këtë vend të bëjmë më të begat, më me cilësi më të mirë të jetesës, edhe se insistimi ynë deri në atomin e fundit të energjisë do duhet të jetë që ta mbajmë Republikën e Maqedonisë së Veriut në binarët e perëndimit. Që me të vërtet alternativë tjetër nuk kemi. Edhe ata të cilët janë kundër ndryshimeve kushtetuese, nuk ofrojnë alternativë tjetër. Në që se thonë se nuk i miratojmë ndryshimet kushtetuese, okej, legjitime, po cila është alternativa tjetër? Nuk po i votojmë çka, izolimi, edhe dal nga dal këtë anije të quajtur Maqedoninë e Veriut, ta t'jandrojmë kursin, ka lindja, po është më burrore që përpara opinionit të shpalosen kartat dhe të tregohet e pastaj opinioni le të vlerësoj. Ti japim fund këtyre lojrave të fjalëve edhe debateve emocionale që në prapavi nuk ka kur gjë tjetër. Për pos betejes për pushtet, ose mund tjetë edhe më keq, betejes për t'ja ndryshuar kursin. Tjetër spjegim nuk ka. Po pse nuk arritëm ne, dhe më dhënë, partit politike flasë qdo herë, ne si shtetë, dhe më dhënë, partit tona politike, të marrin shembullin e Kroacisë flasim. Në Kroaci ju e dinë se çështjet të cilat kishin të bëjnë me bashkimin evropian, ishin si prioritet dhe kishin konsensus nga partit politike. Po. Pse nuk marrim një shembull të mirë? Pse nuk ekziston ai vullnet politik? Unë do doja që të ishte kështu. Si po thoni edhe ju, mirë po ja, fatkeqësisht, ka parti politike të cilët në gjitha këto përcaktime strategjike gjejnë teren për të zhvilluar debate emocionale dhe si rrjedhoj atyre debateve emocionale të rrisin rejtingun e partisë tyre. Kjo është për të ardhur keq, për arsye se nuk mbahet llogari për interesat e qytetarëve, për perspektivën e qytetarëve, po mbahet llogari vetëm për interesat e ngushta partijake. Edhe detyra jonë, të cilët përfaqësojmë një koncept tjetër, të cilët insistojmë në çfarëdo lloj situate, në çfarëdo lloj mënyre, që Maqedoninë ta mbajmë në binarët e perëndimit, është që të demaskojmë e të paraqesim për para opinionit politikat e këtila si të dëmshme, se në fakt janë shumë të dëmshme, madje, shumë të rrezikshme për vendin. Ju kujtohet, nga viti 2006, derën vitin 2016, për 10 vite me radhë, Maqedonia ka qenë izoluar, ka patur një status quo, madje ka shënuar hapa mbrapa në drejtim të vlerësimit që e kemi marrë nga Komisioni Evropian në raportin e progresit diku në vitin 2016, në që ose nuk gaboj duke e kualifikuar Maqedoninë edhe si shteti kapur. E paramendorim pas 2017, pas arritjes këtyre kompromiseve të cilët po e them janë të dhimbshme. Unë do doja, në që ose ma parashtru një pyqin, sa do doja që Republika Maqedonisë e Veriut të antarsohet edhe në NATO dhe në bashkimin Evropian, pa këto loj kompromisë, sigurisht se do të toja bo, që t'jemi të sinqert. Mirë po ja që do duhet të bëjmë kompromiset të cilët janë të dhimshme, por ama vendimet të cilët janë marrë dhe mësot janë vendimet të drejta edhe të duhura për qytetarët. Zotë Ademi, raporti i fundit i Komisionit Evropian kishte pika kyçe, ku të cilat, tek të cilat shënonim ngecje.
gjatë reformimit. Por gjithashtu, samiti i Bruxellit, nuk fituam apo dritën një jeshile për të vazhduar edhe me kapitullin e parë, themelet, cili është dhe për të vazhduar thjesht rrugtimin ton në bashkimin evropian. Pi kryesore, dhe që është i kryesore, si sfidë e shtetit mbeten ndryshimet kushtetuese. A mendoni se do të i kalojmë ato dhe do të i kalohen ndoshta edhe para formimit të qeverisë teknike, që na presin edhe zgjedhjet apo jo? Unë nuk do t'a cilësoja vetëm si pikë kryesore, po pikë e vetme. Dhe s'ka patur ndonjë pikë tjetër e pengesës në rrugtimin tonë evropian, kanë qenë mosmiratimi i ndryshimeve kushtetuese. Në qëse lexojmë vëmendje dhe konkluzionin, është i favorshëm për Republikën e Maqedonisë me një paragraf vetëm i referohet Republikës Maqedonisë së Veriut, me çka cilësohet përparimi i Republikës Maqedonisë së Veriut, konstatohet gjithashtu se nuk ka nevojë për vendim tjetër shtesë për të mbajtur mbledhjen e ose konferencën e dytë ndërqeveritare, pra hapjen e klasterit të parë, themelet, pas miratimit të ndryshimeve kushtetuese. Tash ne sot dje nesër mund debatojmë edhe për çështje tjera, për fusha tjera, në të cilët nuk ka patur shënim hapave mbrapa, po nuk ka patur as progres. Pas arritjes atyre progresëve, ka patur një stagnim, një vend numro në fusha caktuar, por hapa mbrapa nuk ka patur. Edhe tash, gjithë ata të cilët mundohen që të defokusojnë debatin që të thonë se Republika Maqedonisë së Veriut nuk filloi negociatët për kapitujt, jo për shkak ndryshimeve kushtetuese, po për ndonjë çështje tjetër, për sundimin e së drejtës, e kështu me radhë, janë me të vërtetë brotë shkolla, më falni për shprehjen. Por ata janë pjesë aty debatit të cilët dëshirojnë që të polarizohet shoqëria, të rritët euroskepticizmi, nacionalizmi, edhe me një turbo folk politik të përfitojnë pikë politike, një rezultat më të mirë zgjedhor para zgjedhjeve. Sa i përket ndryshimeve kushtetuese, kur ka vullnet politik, gjithçka është e mundur, topi është në kuvent, loja vazhdon, edhe se kjo loj pa tjetër do të duhet të nëzirë neve fitues, fitues bëhemi kur të miratojmë ndryshimet kushtetuese, aq më tepër kur të njëjtat i cilësoj si krejtësisht badëmshme, jo madje të badëmshme, po madje edhe dobishme dhe mund të nxjerrin benefite nga këto ndryshimet kushtetuese. Pse po e them? Edhe për bashkëqytetarët tonë Maqedonas mund të nxjerrin benefite nga këto ndryshime kushtetuese. Më vitin 1991, vetë bulgarët në Bullgari kanë qenë kundër inkorporimit të komunitetit bullgar në kushtetutë. Kur u pavarësu vendi, kur u miratu kushtetuta si akt më i lartë juridik i vendit tonë. Në vitin 2001, po ashtu vetë ata kanë qenë kundër me arsyetimin se jemi një popull që jeton në dy shtete ndryshme dhe nuk dëshirojmë të inkorporohemi në kushtetutë se në asisoj e legjitimojmë komunitetin Maqedonas, popullin Maqedonas. Në 2018, pas arritjes marveshës Prespës, po ashtu ka patur komunikim me zyrtar, me Sofjen zyrtare, po ashtu kanë lipë kohë shtesë, që po i ndryshojmë se po i ndryshojmë kushtetutën përputhje me marrëveshjen e Prespës, që bëjmë edhe ndonjë ndryshim që do t'i relaksonte marrëdhëniet mes dy vendeve tona. Po ashtu Bullgaria ishte kundër, me të njëjtën arsyetim. Dhe sot, kur e kemi mundësinë, ne vetëm të precizojmë ato fjalë që janë në preambulë, dhe të tjerë numërojnë komunitetet, 7, dhe të tjerë egzistojnë ato fjallë, edhe aty fusim edhe 6 komunitete të tjera, edhe duke i futur edhe komunitetin bulgar, bëhet njëherë përgjithmonë një distinkcion i qartë mes popullit Maqedonas
dhe popullet bulgar, si dy popuj të ndryshë. Pra, pra daj, do të ndodhin ato? A mendoni se do të ndodhin? Pasi që jeni çdo ditë në kontakte drejt për drejt edhe me deputetët partitë politike dhe asnjëherë nuk kemi dorëzuar, ka vështirësi, ka probleme, ka telashe në sigurim të shumicës e kualifikuar, shumicës prej 2/3 në deputetve, por ne nuk kemi ndalur dhe të vazhdojmë që dhe më tutjet deri në atomin e fundit të energjisë tonë, edhe gjatë këti mandati të bëjmë të shmos që në situatat që të sigurohet 2/3 shumica e kualifikuar, të vazhdohet ajo seanca në të cilën është shterë debati për nevojën për ndryshim dhe plotësim të kushtetutës. Dhe në momentin që e ndryshojmë kushtetutën, ne me njëherë pa një vendim shtesë, fillojmë me hapjen e klasterëve. Do të flasim pak për institucionet, pasi që Komisioni për Çështje Evropiane është në kuadrë të parlamentit dhe ju e dini, keni kontaktet vazhdueshme gjithashtu edhe me Sekretariatin për Çështje Evropiane. Dri ku qëndron harmonizimi i ligjeve, dhe më thënë përputhje me ato të bashkimit evropian, sa i plëtsojmë standardet në bazë të raporteve, si që përmendit, shkur dua, dri ku jemi, dhe qka duhet bëjmë? Dhe nuk flas vetëm për harmonizim, kemi shumë ligje të cilat harmonizohen, po si të arrim dheri të jetësimi i tyre, realisht të plëtsojnë në realitet dhe të kene efektin e tyre atë ligje? Po, vetë procesi screeningut ka për qëllim një skanim të mirë, të gjendjes në çdo vend aspirant, përfshirë edhe vendin tonë që është në fazë të negocimit dhe është përmbyllur në mënyrë të suksesshme. Maqedonia nuk fillon nga zeroja, po fillon me një kapital të madh për arsye se 8 gjatë jemi në këtë proces. Nga viti 2001 kemi nënshkru marrëveshjen për stabilizim asociim, nga viti 2005 kemi fituar statusin e vendit kandidat, vetëm një paralele, për në 2005-2023, po hymë në vitin 2024, pra ende në bitë 18 vite, sa po i bje, në bitë 18 vite, nuk kemi filluar të negociojmë. Ukraina, Moldavia, këtë vit fituan statusin e vendit kandidat dhe në fund të vitit hapa negociatet me bashkimin evropian. Dhe ky proces i gjatë na ka bërë neve që të jemi të përgatitur mjaft. Mbi 50% e legjislacionit tonë është i harmonizuar me legjislacionin e bashkimit evropian dhe vetë procesi i screeningut e vërteton këtë gjë ku është përmbyllur në mënyrë të suksesshme. Do të flasim edhe në fund, do të doja të cekim edhe pjesën e përdorimit, kesh përdorimit, dhe të si interpretohet jashtë dhe qytetarët dhe në mediat e ndryshme, përdorimi apo kesh përdorimi i flamurit evropian. Kur duhet dhe si duhet të përdoret? Ajo që ka është nevojshme që qytetarët din, si njohuri ta quajmë elementare, propozues si propozim ligjeve me flamur evropian, është vetëm qeveria. Deputetet s'mund të jenë propozues të ligjeve me flamur evropian, apo propozues tjerë të autorizuar. Prej gjithë propozuesve të autorizuar, vetëm qeveria ka tagrin që të propozoj ligje me flamur evropian. Dhe në situatët kur në seancë plenare, miratohet rendi ditës, obligohet edhe komisioni përkatës që të shqyrtoj propozim ligje. Dhe si kryetari Komisionit për Çështje Evropiane, kam për detyrë që të konvokoj seancë të komisionit. Nëse nuk do të konvokoj seancë të komisionit, edhe për skaj të një detyrimi që më bëjnë 120 deputet në seancë plenare, atër do të ishte shkelje flagrante dispozitave të regulorës. E pas taj në seancë të komisionit deputetet vendosin bazull në jetit tyre të lirë sa janë për apo kunder një propozim ligji për katës. Unë mendoj se mandatin e arshëm e nuk do të ketë nevoj për një debat të këtijel se apo keq përdoret apo nuk keq përdoret flamuri evropian, për arsye se një gjithë mirë këtë mandat kemi bërë.
kemi miratu rregulloren e re të ku vendit, që do të filloj të implementohet nga mandati i ardhshëm. Që do të thotë ato blokada aktive, blokada në blok, mostirja e seancave të komisioneve, e kështu me radhë, do t'i takojnë të shkuarës. Për arsye se çato rregullat që vlejnë sot për komisionin për çështje evropiane, që do të thotë mos pamundësia që të blokohet puna e kuvendit, të njëjta do të vlejnë edhe në të gjitha komisionet e tjera. Që do të thotë se funksionimi normal i kuvendit është siguruar, e blokimi mos tjetë regull, po as përjashtim nuk do të mund të jetë në përputhje me regulorën e re të kuvendit. Mos tem mesaj, por jeni optimist në bazë të bisedës të cilën e zhvilluam, se do të arrim synimin tonë si shtetë, dhe qëllimin të cilin e kemi në rrugën evropiane të vendit. Çka do t'i thoni dhe premtoni qytetarëve? Unë them se o më herët, o më vonë, ne do të ndërmarrim ato detyrime, do t'i përmbushim ato detyrime të cilat i kemi marrë për sipër që t'i përmbushim, po më vjen keq se qytetarët do duhet të paguajnë kosto, edhe ato kosto të lartë, të si rezultati politikave të papërgjithshme nga parti politike të papërgjithshme skajshmërisht. Pra, ajo që nuk është bërë në 2006, është bërë në 2017, po qytetarët e këti vendi 11 vite kanë humbër. Kanë humbër gjenerata të tëra. Uroj që mos dëvim në situata që të na përsëritet historia, që të humbim prapë 10 apo 11 vite shtesë. Vetëm një paralelet vogël me situatën këtu të ne, pasojët të cilët ne i kemi përjetu në Kosovë. Pra propozimi për themelim të asociacionit ka ekzistuar që në 2013, si rezultat i kundërshtimeve, u dakordua në 2023. Liberalizimi i vizave fillon, tani si rezultati mos arritjes marveshjeve në atë proces të negocimit. Prandaj, gjithmonë qytetarët ka nevoj për mbur shtetas të cilët marrën vendimet guximshme, vendimet ndoshta në shikim të parë duken jo popullore, po në esencë, në që ose futemi thellë më thellë, janë vendimet cilët janë e interes të qytetarë. Mendoj se qytetarët shqiptarë dhe mësët kanë dëshmu pjekuri në aspekt vlerësimit të politikave, se cilat janë politikat dobishme, cilat janë e interes qytetarëve. Besoj se kësisoje do të vazhdojnë edhe më tutje, po vëroj që rrethanat mos të na disfavorizojnë, për kundërësit na favorizojnë të armën, dhe mos të presim me vite për të marrë vendime edhe më të këqija se sa ato cilat sot duhet të ndërmarë. Faleminderit që ishit me neve sot. Faleminderit, ishte kënaqësi. Të nderuar të shikues, ju faleminderit që ishit pjesë e këtij edicioni nga Bashkimi Evropian dhe ne, e do të tentojmë që edhe në vazhdim të sjellim para jush informacionet më të rëndësishme dhe zhvillimet më të fundit për rrugën e ujë integruese të vendit. Natën e mirë.